Përshëndetje dhe mirë se erdhët në edicionin e lajmeve të orës 17 në radiotelevizionin e Kosovës. Rufeja ka goditur 5 persona në Preval, një grua moshës 64 vjeç ka vdekur në spitalin e Prizrenit pasi gjendja e saj ishte e rëndë. Raportohet se viktima është nga komuna e Ferizajt. Lajmin për RTK Live e ka konfirmuar zëdhënësi policisë për rajonin e Prizrenit Shaqir Bytyqi. Si pas Bytyqit, ngjarja ka ndodhur rreth orës 12 në Preval. Forca e sigurisë e Kosovës po i mbështet autoritetet civile për t'i fikur zjarët në vend. FSK përmes një postimi në Facebook bëri të ditur se ka vazhduar operacionet për fikjen e zjarëve në disa vatra aktive si në Preval dhe zonat të tjera në Kosovë, duke mbështetur autoritetet civile në vend gjatë ditës së djeshme, por edhe sot. Pas rreth 3 javë pushim, gjykata speciale në Hagë do të vazhdojë gjykimin ndaj krerëve të UÇK-s. Sipas kalendarit të publikuar nga ky institucion, seanca do të mbahen më 19, 20 dhe 21 gusht, duke vazhduar edhe në javët e tjera. Ish drejtuesit e UÇK-s Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakub Krasniqi po gjykohen në gjykatën speciale nën akuzat për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Gjykata themelore në Ferizaj u ka caktuar nga një muaj para burgim zyrtarit policor F.R. dhe të pandehuri tjetër J.M. për vrasjen e 89-vjeçarit S.S. në parkingun e një sale dasmash në Bibaj të Ferizajt. Si pas gjykatës, të dy në bashkryrje kanë kryer veprën penale vrasje e rëndë. Gjyqtari procedurës para prake e ka aprovuar si të bazuar kërkesën e prokurorit të shtetit për masën e para burgimit kundër dy të pandehurve. Më pak aksidente përfshir edhe ato me fatalitet janë shënuar korrikun e këtij viti krahasuar me korrikun e vitit të kaluar. Sipas policisë, në 7 mujorin e këtij viti ka rënje të aksidenteve fatale, derisa apelojnë për respektim të rregullave në trafik. Sipas ekspertëve të trafikut, ligji i ri për rregullat në trafik nuk po ka ndikim në uljen e numrit të aksidenteve. Vetëm gjatë 24 orëve të kaluara, policia ka shqiptuar 1852 gjoba për mos respektim të rregullave në trafik. Gjatë muajit korrik në vendin tonë janë shënuar 11 aksidente fatale me 11 persona të vdekur, por krahasuar me korrikun e vitit të kaluar del se ka rënje të aksidenteve fatale. Sipas të dhënave nga policia, shihet se totali i aksidenteve të këtij korriku është më i vogël se në korrikun e 2023-s. Korrikun e këtij viti kanë qenë 2444 aksidente, derisa në korrikun e vitit të kaluar 2625 aksidente. Përmes një komunikate të policisë të datës 6 gusht rreth angazhimeve policore në sigurinë e trafikut rrugor, është thënë se divizioni i trafikut rrugor me qëllim të rritjes së sigurisë rrugore, mbrojtjes së jetës dhe zhvillimit normal të rrjedhës së trafikut, përmes zbatimit të planeve operative të sigurisë rrugore, aplikimit të ndryshimeve të ligjit të trafikut, si dhe realizimit të një sër fushatave sensibilizuese, ka ndikuar që të ketë një siguri më të madhe në trafikun rrugor. Nga policia po ashtu ka njoftuar edhe për aksidentet me pasoja fatale të 7 mujorit të këti viti krahasuar me 7 mujorin e vitit të kaluar. Si pas policisë, në 7 mujorin e këti viti, aksidentet me pasoja fatale kanë shënuar rënje në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Eksperti i komunikacionit Lavdim Hamiti, duke folur për ligjin e ri për rregullat në trafik që ka hyrë në fuqi muaj më parë, thotë se nuk është duke pasur ndikim në uljen e numrit të aksidenteve. Po edhe siç po shifet që edhe nuk ka ndikim diçka në zvoglimin e numrit të aksidenteve. Nuk është punu diçka në vedisimin e personave që bojnë shkelje kundër ligjit apo kundër vajtje, nuk është punu absolut kurzën e adritim që të vedisohen ato shoferës që i thejnë regullat. Policia e Kosovës ka apeluar për respektim të regullave në trafikun rrugor, ku si pas tyre vetëm duke respektuar regullat e trafikut, mund të arrim në ulje të aksidenteve në përgjithsi e në veçanti të atyre me pasoja fatale. Vazhdojmë me të tjera informacione të ditës. Janë duke vazhduar pritjet në pikat kufitare të Kosovës. Në Merdar, pritjet në dalje kanë shkuar deri në 2 orë, ndërsa kolona është deri në 800 metra.
Si pas qendrës kombëtare për menaxhim kufitar, pritje deri në një orë për të lëshuar Kosovën ka edhe në Jarinë. Në pikën kufitare të dheju i bardh, pritjet për të dalë prej Kosovës janë 25 minuta, po ashtu pritje ka edhe në Bernjak që është deri në gjysmë ore. Zëvendës Ministri i Arsimit Aulant Kelmendi ka bërë të ditur se deri më tani numri i aplikuesve për subvencionim për tekste shkollore në platformën e Kosova ka shkuar në 121.200. Në një postim në Facebook, Kelmendi ka njoftuar se nga java e ardhshme do të filloj transferi mjeteve për tekste shkollore për ata që kanë aplikuar. Media Gjermane RTL raporton se 4 të dënuar që po trajtoshin për probleme psiqike apo përvarësi në një spital në Bavari të Gjermanisë janë arretisur nga spitali. Si pas raportimeve të RTL, dyshohet se ata kanë kërcënuar fillimisht një punonjës të spitalit, duke u larguar më pas drejt Alburgut. Policia ka lëshuar një deklarat me përshkrime të hollësishme për secilin prej të arretisurve. Njëri prej të arretisurve është Zeqir Beqiri, 27 vjeç nga Kosova. Përveç Kosovarit janë arretisur edhe një 31 vjeçar boshnjak dhe dy 28 vjeçar gjerman. Vazhdojmë me një material nga bota, tri vendet ndërmjetësuese mes Izraelit dhe Hamasit në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës po bëjnë përpjekje për të siguruar një zgjidhje të pranueshme për të dyja palët ditët në vazhdim. Në mbështetje të kësaj mundësie, në Izrael pritet të arrijë këtë të diel edhe diplomati amerikan Antony Blinken. Përderisa numri i vdekurve në Gaza po rritet në më shumë se 40.000 palestinez deri më tani, SBA, Katari dhe Egjipti po vazhdojnë përpjekjet për të siguruar një armpushim dhe një marrëveshje për shkëmbimin e pengjeve. Krye diplomati i Shteteve të Bashkuara Antony Blinken po viziton Izraelin si pjesë e përpjekjeve të Washingtonit për të arritur marrëveshjen. Disa ditë pasi SBA paraqiti propozime dhe besojnë se do të mbyllin boshllëqet midis Izraelit dhe Hamasit. Bisedimet e armpushimit pritet të rifillojnë në Kairo në ditët në vijim pas dy ditë negociatash në Doha këtë javë. Blinken do takohet me kryeministrin e Izraelit Benjamin Netanyahu dhe zyrtar të lartë të kabinetit. Ekipi negociatori Izraelit është deklaruar optimist mbi mundësinë e avancimit të një marrëveshjeje sipas një deklarate nga zyra e Netanyahut. Megjithatë, Hamasi ka kërkuar që të zbatuohet një plan armpushimi përshkruar nga presidenti amerikan Joe Biden në fund të majit në vend të diçkaje që mund të sjellë kushte të reja nga Izraeli. Zyrtarët e Hamasit thanë për Al Jazeera se Netanyahu mbetet pengesa kryesore e armpushimit. Sipas tyre që nga dita e parë ata bënë të ditur se nuk janë të gatshëm të pranojnë një marrëveshje të përkohshme. Nga se një e tillë u arrit në nëntor të vitit 2023, por izraelitët nuk e respektuan atë. Palestinezër po kërkojnë një armpushim përfundimtar dhe të plot, e cila do të përfshinte tërheqjen izraelite nga të gjitha pjesët e Gazës. Ndër pika tjera penguese sipas analistëve janë kushtet që Izraeli shtoi që kur Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara miratoi një rezolut mbi propozimin e përshkruar në muajin maj, duke përfshirë praninë e vazhdueshme izraelite në korridorin e Filadelfit që ndan në rajonin egjiptian të Sinait nga rripi i Gazës dhe vendosjen e pikave të kontrollit për monitorimin e lëvizjes së njerëzve nga jugu në veri. Kaq për këtë edicion lajmë është të ndëruar shikues, informacionet më të reja vinë në edicionin qëndror nga ora 19:30. Ju vazhdojnë të jeni me RTK-n. Bashkëmirupafshim.